25 vite më pas, çfarë mund të kujtojmë dhe si është sot kjo pjesë e botës? Kam kënaqësi të kem ekspertin e maratonëve ndërkombëtare dhe çështjeve sigurisë, zotin Adrian Shtuni. Shtuni, përshëndetje. Kënaqësi të kem në këtë bisedë. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Kënaqësia ime. Shtuni, 25 vite që nga nisja e asaj fushate. Ti vetë si e mban mend fjalimin e Bill Clinton, nëse mund të rikthehemi, ka kaluar shumë vite, ke qenë shumë i ri në atë kohë, por si e mban mend fjalimin e Clinton? Sigurisht e di. Janë dy fjalime, në fakt është një fjalim që e dha në datë 22, e ka dhënë para shtëpisë bardh, dhe tjetri e dha në datë 24, masi kishin filluar bombardimet. Dhe aty e lajmëroj, do më thënë që shtetë bashkuar ju bashkuan 8 metaliatve të tjerë të NATO-s, sepse në atë kohë ishte 19 antar, ishin NATO kishte 19 antar, edhe shpjegon fare qartë pse dhe si. Po zhvillohet sulmi, aksioni i trupave aliate për të bllokuar agresionin e Milosheviçit në Kosovë. Por, do të thënë, më interesanti për mendimin tim ishte fjalimi datës 22, sepse vërtet aty paralajmërohet saktësisht që diçka po zihen dhe aty u dha ultimatumi saktësisht Milosheviçit. Ishte një fjalim shumë i shkurtër, më vjen ndoshta diku 2-3 minuta, nuk mori pyetje nga gazetarët. Dhe shpjegoj se ndërkohë që shqiptarët e Kosovës kishin pranuar në Rambuje, kuptohet versionin për paqe, Milosheviçi ndërkohë po rrethonte me trupa Kosovën akoma tepër dhe po intensifikonte dhunën atje. Tregoj se i kishte kërkuar saktësisht sekretarës, i kishte kërkuar zotit Holbrook në fakt, të kontakton dhe Milosheviçin dhe për t'i dhënë atij atë ultimatumin, dhe nëse Milosheviçi do të vazhdon të agresionin dhe nuk do të pranon të planin e paqes si ishte ofruar, NATO do të vazhdon të do të fillon të, dhe më thënë, nuk e përmënda ishte specifikisht aty, dhe thështë NATO të vazhdoj me planet e veta. Po ajo ishte fjalë e koduar që do të fillonin operacionet ushtarake për të goditur objektivat ushtarak të agresorit që në këtë rast ishte Milosheviçi dhe aty e përmend mjaft qartë se cilat ishin objektivat e aleancës, ishte për të ndaluar vrasjet dhe për të munduar që të kthehej paqja dhe e përmend specifikisht që t'i kthehet kosovarëve e drejta për të vetëqeverisur, një drejtë cilën Milosheviçi e kishte hequr një dekadë më parë. Aty u ndje mjaft qartë që kjo ishte një ultimatum i qartë. Por që më mbrapa e pam që nuk e bëri Milosheviçin që ndryshonte mendje. Dhe pastaj patëm fjalimin e 24 marsit, që pastaj ishte një fjalim më i gjatë dhe hyri në detaje, ku e shpjegon pse duhej që shtetet bashkuara të ndërhynin dhe pse ishte në interesin kombëtar të shtetet bashkuara të ndërhynin, nuk ishte thjesht në interes të shuarjes së një lufte në Europë. E shpjegon specifikisht pse është një obligim moral, ishte obligim moral i shtetet bashkuara, për ta ndërprerë atë luftë që ai e specifikon edhe e shpjegon në fakt, thotë kjo nuk është luftë tradicionale, por është një luftë e cila po shënjestron civilët, nga një krah ke civilët, nga krahu tjetër ke trupat organizuara ushtarake me tanke dhe me artileri që po godasin civilët. E aty ai hyn në detaje pse në numra mira civil janë vrarë, po ndodhë spastrim etnik, dhe e përmend edhe interesin e shtetet bashkuara për të ndërhyrë sa nuk është vonë, për të ndërprerë, ose për të fikur fitilin një fuqie baroti që ka shpërthyer dy herë më parë në Europë dhe na ka detyruar neve pastaj që të shkojmë dhe të luftojmë atje dhe prandaj duhet të ndërhyjmë për ta parandaluar një luftë që mund të zgjerohet
në rajon edhe më gjërë. Pra, kjo ishte, e thot i jashtëzakonisht në mënyrë shumë të artikuluar, pse ishte detyrimi moral, pse është në interesin kombëtar të Shtetet Bashkuara që të ndërhyjnë bashkë me aleatët në mënyrë të bashkuar, për të thënë stop gjelatit Ballkanit, dhe përmend aty që kemi mësuar shumë leksione nga historia, kemi mësuar edhe nga mosveprimi në Bosnjë, dhe prandaj nuk duhet ta lejojmë që kjo të ndodhë përsëri. Në fakt, Shtuni, Europa ishte disi më drunjt, le themi, ishte disi nuk ishte aq gati sa Shtetet Bashkuara të Amerikës për ndërmarrje të sulm, apo jo. Duhet pranuar kjo gjë. Kishte disa shtete që ishin të dyzuar, duhesh apo nuk duhesh ndërmarrje kjo fushat. Absolutisht. Domethënë është shumë interesante sepse janë dy libra që duhen lexuar, janë memorjet e Bill Clintonit edhe të Madeleine Albright. Domethënë aty ata e shpjegojnë në mënyrë shumë interesante, bile kur më the që hajde të flasim, unë e nxorë librin nga libraria. Kjo është jashtëzakonisht libër interesant sepse futet në detajet e diskutimeve. Tregon edhe libri i Bill Clinton, domethënë që është po një të gjë, memorjet e tia, kujtimet pra. Mm-hmm. Aty ka shumë detaje se çfarë mbrapa kuintave është diskutuar, si kanë qenë dinamikat, po kuptohet ka pasur vende të cilat nuk kanë dashur që të shkohet deri këtu dhe dihet që janë Shtetet Bashkuara të cilat kanë insistuar. Kuptohet duke gjetur gjuhën e përbashkët me gjithë aleatët, sepse një mesor aleatët nuk kanë marrë pjesë, por ka qenë leadership i Shtetet Bashkuara që vërtet e ka bërë një gjë të tillë të ndodhë dhe ka kulmuar pastaj me do të thonë operacionin forca aleatëve, Allied Force, që për 78 ditë, do të thonë, e bombardoi ish Jugosllavinë dhe jo vetëm Serbinë sepse kishte zonat e tjera dhe edhe në Malnezi ka pasur goditjen atko. Po ishte sulmi për t'i dhënë mesazhin e dur që Alianca është e bashkuar, pavarësisht se mund kishte, domethënë, divergjenca, po Alianca është e bashkuar dhe për 78 ditë dhe pastaj e pamë se çfarë ndodhi në 10 qershor 99, pastaj ndodhin dy gjëra që po duash mund të flasim. Do të thonë aty ishin marrëveshje teknike ushtarake dhe ishte rezoluta 2244 në Këshillin e Sigurimit. Këto ishin dy gjërat që lajmëruan përfundimin, kapitullimin e Serbisë dhe që po fillonte një fazë e re për Kosovën që pastaj më mbrapa mund ta diskutojmë. Po patjetër. Jo, në fakt shtuni me që përmendë kujtimet e Madeleine Albright dhe Bill Clinton, në fakt unë pata fatin të intervistoja dje, ish kryeministri Italis Massimo D'Alema, intervista do të transmitohet nesër, sepse është intervist e dedikuar tërësisht 24 marsin, dhe në fakt D'Alema ndalet dhe i shtunin disa detaje të shteteve që ishim kunder ndërhyrjes, madje i përmendet edhe diku nga dita 70, thot D'Alema, Shtetet Bashkuara të Amerikës, presidentin Clinton kërkoi ndërhyrjen toksore, në ish Jugosllavi, gjë që kjo u kundërshtua nga disa vende, por ama ajo që më bë përshtypje dhe po e citoj, po zbuloj pak nga intervista kur e pyes në fund, i them, nëse ishit kthyer pas 25 vite do bëni sërish një të gjë, thotë ishte vetëm një zgjidhje në atë moment. Nuk ishte asnjë zgjidhje tjetër, ishte vetëm alternativë dhe ishte bindur se Komiteti Ndërkombëtar nuk mund të qëndronte pa bërë gjë përballë kësaj tragjedie. Thotë Massimo D'Alema, intervistën e cilit do kemi mundësi ta ndjekim nesër. Por duke qëndruar tek ato dy marrëveshje shtunë që ti përmende, sot me drejt i referohemi asaj marrëveshjes Kumanovës, besoj për atë e kjo fjalën për ushtrinë. Por kur shohim pamjet që dhe ti besoj ke parë, sot 25 vite më pas, duket sikur asgjë s'ka ndryshuar. Raportet e Serbisë me Kosovën flasin. Po, e drejt dy gjëra, shiko, shumë gjëra kanë ndryshuar realisht, por ishin dy marrëveshje. Marrëveshja ishte në 10 qershor, marrëveshje teknike, midis KFOR-it dhe ushtrisë së Jugosllavisë, që ishte në shkrimi kapitullimit, faktikisht. Ajo që njihet si marrëveshja e Kumanovës. E Kumanovës, po, ku determinoheshin termat, kushtet,
modalitetet e bashkëpunimit që duhet të ndodhte, bashkëpunimi ishte që forcat e sigurisë Jugosllavisë, forcat ushtarake për dhe forcat e tjera, duhet largoheshin nga Kosova. Aty përcaktohen modalitetet e tërheqjes, sa shpejt duhet ndodhi tërheqja, dhe çfarë do të ndodhte më mbrapa. Pastaj në rezolutën 2024 që kaloi në Këshillin e Sigurimit, aty parashtrohet pastaj korniza për zgjidhjen e konfliktit, jo vetëm në aspektin ushtarak, pa të largimit të trupave të sigurisë, largimit të trupave të ish Jugosllavisë nga Kosova, po edhe u autorizua edhe dislokimi i forcave paqëruese, forcave ushtarake në atë kohë, dhe i administratës ndërkombëtare, pjesë e cilës kam qenë dhe vetë, pikërisht prej fillimit, për që ishte autorizuar që të ndërmerrte tranzicionin dhe pastaj për të krijuar forca, për të krijuar administratën e vendore që do të merrte pastaj më mbrapa qeverisjen gradualisht prej unikut, do ta merrte, do të thënë gradualisht, gjë që edhe ndodhi mbasi u ndërtuan institucionet në Kosovë, si mas luftës un kam qenë vetë atje. Prej fillimit aty nuk ka pasur kapacitete, institucione, ishin të dëmtuara, dhe ka qenë një sfidë jashtëzakonshme, por këto ishin dy ato instrumentat e para, marrëveshja Kumanovës dhe siç e thash 2024 e OKP-s, që dhanë sinjalin që tani ka një realitet tjetër në Kosovë dhe që më mbrapa kulmoi në 2008-ën me shpalljen e pavarësisë. Por për të kthyer tek pjesa tjetër që më bëhet pyetje, shumë çka ka ndodhur, shumë çka ka kaluar, po duket si sa më shumë gjërat kanë ndryshuar, që më shumë kanë mbetur të njëjtat. Unë nuk mendoj që janë të njëjta, shumë është bërë në Kosovë. Ata që e mbajnë mend dhe që e kanë përjetuar e kuptojnë se çfarë ka qenë Kosova në atë kohë, mbas luftës, por ka treguar edhe një herë Kosova, njerëzit e Kosovës çfarë shpirti pozitiv kanë dhe për një kohë shumë të shkurtër gjithë ato rënojat, gjithë ato shkatrimin, po thuaj nuk e shikojë më. Domethënë çdo gjë është rindërtuar në kohë rekord, është pastruar, është rregulluar, gërmadhat u ndreqën, u rregulluan dhe nuk e ke ide sa shtëpi ishin të djegura në Kosovë. Unë mbaj mend prej fillimit kur kam qenë aty, do të thënë kishin bërë dëmë të jashtëzakonshme ushtria serbe, dhe jo vetëm ushtria serbe, po ishin edhe bashkëpunëtorët e saj në teren, që ishin lokal, kishin shkatruar, kishin vjedhur, kishin përdhunuar, kishin masakruar, nuk diskutohet në aspektin njerëzor. Dhe Kosova ka treguar një shpirt jashtëzakonisht të fortë, mbijetues, ka arritur, domethënë, që për një kohë shumë të shkurtër t'i sanoj, t'i rregulloj ato dëmtimet që ishin, po edhe në aspektin njerëzor ka ditur të mbijetoj dhe mos jetë në rolin e viktimës, po të eci përpara, të ndërtoj institucionet e veta për të ndërtuar një shtet. Nuk është pak të ndërtosh një shtet në një kohë kaq të shkurtër. Dhe prandaj mendoj që shumë është arritur bashkë me aleatët, me një, sepse misioni OKB-s në Kosovë është një mision i cili është misioni më i madh nga dimensionet. Dhe mos harrojm ka qenë një trup prej 50.000, KFOR-i ka pasur 50.000 ushtar. Ishte një lëvizje masive, një operacion masiv. Aktualisht ka diku pak më pak se 5.000 ushtar në Kosovë. Por duhet kuptojmë çfarë ndodhi, çfarë operacioni masiv ishte si në aspektin ushtarak dhe civil, jo vetëm për ta për të sjellë paqen, po për cilë begatim në Kosovë, gradualisht për të krijuar një shtet, dhe shumë çka është bërë, por vazhdojnë dinamikat fatkeqësisht problematike ndër etnike për shkak të provokimeve nga Serbia, në këtë rast nga zoti Vučić, nga presidenti Vučić, që si e kemi parë që vazhdojnë hapur ose në tërthorezit të bëjë kërcënime dhe drejt për drejta ndaj Kosovës, ndaj lirisë saj dhe sigurisë saj. Kjo është e papranueshme. Shtuni, kam një pyetje, duke qenë se ti je një shumë mirë, ndjesë ndërpreva Shtuni, duke qenë se një shumë mirë mekanizmat.
Tani kush duhet, kush mban përgjegjësi për ata ushtarët serb? Që ishin në kufi me Kosovën. Pra kush e mban përgjegjësinë? Po ju e për më, çka? Zoti O'Brien, asistenti po. Sekretari I shtetit, dje dha një koment për këtë punë, domethënë dhe e shprehu mjaft që Shtetet e Bashkuara janë duke i mbikëqyrur lëvizjet e ushtrisë serbe afër kufirit në Kosovë dhe e bëri me dije Serbisë në mënyrë drejt për drejt se përdorimi I forcës në çfarëdo niveli do të jetë I papranueshëm. Dhe do, jo vetëm se kërcënon shtetësinë e Kosovës dhe sigurinë e paqen në Kosovë, por sepse do konsideroj rrezikimin e forcave të NATO-s. Dhe pikërisht këto forca të NATO-s janë aty për të mbrojtur të gjithë popullsinë e Kosovës, kjo nuk mund të jetë e pranueshme. Nëse ka ndonjë lëvizje ushtarake, nëse ka ndonjë incident I cili vënë rrezik paqen dhe sigurinë e Kosovës, po edhe jetën e paqëruesve të kforit. Pra nuk parashikohet përdorim I dhunës për gjithë arsyet që tash dhe zotë Vuçi që është bërë jashtë zakonisht e qartë që nuk mund të tolerohet asnjë lëvizje ushtarake që mund të vërë në rrezik paqen, sigurinë e Kosovës dhe jetën e kforit. Kjo është e qartë pra. Nëse zoti O'Brien e ka bërë këtë ja ka bërë me dije diçka që ai e di fare mirë, Vuçi që e di fare mirë, po ja ka bërë me dije në mënyrë drejt për drejt që është e papranueshme. Dihet se kush e mban garancinë për këtë. Dhe edhe ambasadori Hovenier ka dalë dhe ka thënë, Kosova ka garanci më të forta se kur. O, nuk e parafrazoj, po është fjalë për fjalë, nga Shtetet e Bashkuara për siguri. Më të forta se kur. Tani, nëse se ka nevojë për fjalët e tjera, unë nuk e di se ky është autoriteti më I lartë, Shtetet e Bashkuara janë, janë forca që kryeson NATO dhe NATO ja është alianca me forte e sigurisë në këtë tokë ku jetojmë. Ka garanci gojat larta, jashtë zakonshme për Kosovën, kështu që pavarësisht kërcënimeve që duhet të dënohen dhe Kosova duhet të jetë e përgatitur në mënyrë të vazhdueshme. Për çfarë do lloj eventualiteti, ka garanci gojat forta nga Shtetet e Bashkuara. Shtune, sipas te me gjithë këto presione, gjithë këto çfarë po ndodh mes Kosovës dhe Serbisë, çfarë duhet bëjmë më shumë faktorë ndërkombëtar për të arritur përfundimisht në zgjidhjen e këtij konflikti? Apo mendon që gjithçka është në dorë të Beogradit dhe të Prishtinës, të Serbisë dhe të Kosovës, të Kurtit dhe të Vučić? Apo do duhet të bëjë diçka më shumë faktorë ndërkombëtar? Mendoj se të gjithë duhet bëjnë diçka më shumë. Por mbi të gjitha, diçka më shumë duhet bëjnë palët cilat janë më tepër të interesuara për paqen. Dhe midis palëve që janë më tepër të interesuara për paqen, nuk e them vetëm se na intereson ne më shumë. Po është Kosova. Po sepse realisht ka më shumë për të fituar Kosova. Kosova ka më shumë për të fituar nëse mbyllet një herë për gjithmonë kapitulli I konfliktit me Serbinë. Nuk varet vetëm prej Kosovës, e përmenda varet nga shumë faktorë, të gjithë duhet bëjnë më shumë, por Kosova më së shumti ka për të fituar. Dhe këtu është e rëndësishme dhe unë prandaj e them siç e kam thënë gjithkohon, si një person I cili është thelbësisht I interesuar më tepër se në aspektin emocional, në të gjitha aspektet, që ta shikoj Kosovën, të prosperoj, të shikoj popullin e Kosovës, që t'i bashkohet aliancës së NATO-s, t'i bashkohet bashkimit Europian. Po gjitha këto nuk mund të arrijen me imponim, as vetëm me dëshirën e mirë. Këto arrijen me bashkëpunim, sepse janë shumë palë që duhet të dakordohen në mënyrë që Kosova të arrijë aty ku meriton që t'jetë. Dhe prandaj unë I kërkoj dhe kam thënë shpesh me goxha kujdes në mënyrën si artikulohen, se leadershipi I Kosovës duhet që të rikalibroj kompasin strategjik. Duket sikur e kompasi strategjik I është shkalibruar dhe ka arritur një pikë ku është izoluar, ka izoluar veten, është vetë izoluar dhe sa duket nuk po e kupton që nuk fiton vetëm kur ke të drejtë, po duhet të fitosh kur ke mbështetje. Pra, nuk është vetëm çështja që të diskutosh se ke të drejtë edhe të hypësh në çati edhe të bërtasësh, por duhet të gjesh mënyrat për të
krijuar për të konsoliduar bashkëpunimin me ata të cilët për 25 vjet, jo vetëm të kanë dhënë lirinë, por të kanë dhënë shtetin, kanë ndërtuar shtetin bashkë me kosovarët, dhe këtu është dhënë shumë. Që që tani, kjo lloj marrëdhënie që duhet ketë edhe marrje dhe dhënje, duhet pak që të vi me një pasqyrë, ku leadershipi i Kosovës të shikoj veten dhe të thotë, kemi marrë shumë, kemi marrë shumë, kemi dhënë, po do t'japim bashkëpunim në mënyrë që të arrim këtë fitoren më të madhe që mund të arrim, që t'jetë një Kosova, një vënd i cilin të njifet nga 4 vëndet e tjera të NATO-s, dhe pastaj që është ura për të kaluar për të bërë antare NATO-s. Dhe antarësimi në NATO do t'ja konsolidoj më tepër se çdo gjë tjetër, Kosovës shtetësi, sigurinë, dhe sovranitetin. Nuk mund të krahasohet çikërima e heqjes së dinarit në veri me njohjen nga 4 vendet e NATO-s që nuk e njohin, me hyrjen në NATO. Prandaj duhet që të rikalibrohet kompasi strategjik dhe mos merremi me fitore minimale taktike me kosto shumë të lartë kur vjen puna tek fitoret strategjike, të cilat po neglizhohen. Dhe është arritur deri në këtë pikë sa që është cënuar partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara. Këtë nuk e them unë thjesht po e them atë që është thënë nga autoritetet më të larta që përfaqësojnë politikën e Shtetet e Bashkuara si ambasador apo emisar të posaçëm që vinë për të folur drejt për drejt me leadershipin e Kosovës. Okay. Është koha për reflektim. Shtunë, do doja të ndalesh me ty në këto 5 minuta të fundit dhe në një zhvillim shumë të rënd për sulmin terrorist në Moskë, pasin të dojë të lexoj reagimin e tij të parë lidhur me sulmin fatal të së premtes në periferi të Moskës. Presidenti Putin ka deklaruar se përgjegjësit e ngjarjes do të ndëshkohen. Të gjithë ata që janë përgjegjës do të ndëshkohen, ka thënë ai. Kreu i Kremlinit ka saksuar se pas sulmit agresorët u përpoqën të aratiseshin drejt Ukrainës, por u gjetën në kohë dhe tani janë të gjithë arrestuar. Gjithashtu Putin ka shpallur 24 mars një ditë zie për viktimat. Ishte një akt terrorist, barbar, por armiqtan nuk do të na përçajnë, ka shtuar Putin. Ndërkohë janë arrestuar agresorët nga Tadzhikistani, më thon nga regjia që janë autorët ata personat arrestuar. Shtuni? Po. Kjo ngjarje, rikthimi i Shtetit Islamik apo diçka tjetër? Po sa duket, shiko, në këtë moment e pare që duhet të them është që kjo është një akt jashtëzakonisht i dënueshëm, është barbar, shenjestrojt civil, kjo është një akt terrorist i cili është shumë i dënueshëm, dhe mos harrojmë që ka shenjestruar civil. Kjo është e rëndësishme. Kudo që ka akte terroriste që sulmohen, ku sulmohen civilet, është jashtëzakonisht i dënueshme dhe kjo është një prej tyre. Deri tani me çfarë pash në mëngjes herën e fundit, ishte një numri të vrarëve ishte diku të konfirmuar 133 dhe 100 plus të plagosur. Fatkeqësisht këto numra do të shkojnë akoma më lart, dihet se si shkon kjo punë. Janë arrestuar diku 11 persona, nga cilët 4 janë drejt për drejt përfshirë në sulm, dolën edhe videot e... Po, video horrorë që për shkak të etikës nuk mund transmetohen. Jo, absolutisht. Duket se ka lidhje edhe me një sulm tjetër që është parandaluar në Vjenë. Këto tani janë pa konfirmuar, unë thjesht po ja them sa po i lexova, me një sulm në Vjenë që u parandalua në katedralën e Shën Stefanit, në qendër të Vjenës, e katedrale e jashtëzakonisht ishte bukur. Kryesore, katedrale me kryesore në Vjenë, po. Në fund, sakt, edhe në Europë, bile. Dhe u parandalua një sulm në fund të ndorit të 2023-shit vjet, pra. Dhe tani sulmin e mori për sipër Shteti Islamik, mendohet se është komponenti i Khorasanit, që është një nga ato komponentet e Shtetit Islamik që është më aktiv ndërkohë, që zë një pjesë aty midis Iranit, Turkmenistanit, Afganistanit, aty e kanë qendrën e aktivitetit ata. Dhe kanë kryer edhe më parë bombardime edhe në Iran, nuk e di, keni raportuar
Po patim pi 100 të, prap 100 të vdekur të vrarë në Iran nga dy bomba që u shpërthyen. Dhe ka pasur edhe një sul tjetër në ambasadën e Rusisë në Kabul. Pra të njëjtin grupi ka marrë përsi për këto. Mua më shqetëson fakti që ka pasur një element shfrytëzimi nga ana e Moskës, në këtë rast nga Kremlini, duke u munduar të ndërfusin Ukrainën në një sulm terrorist që nuk duket se ka ndonjë gjë të bëjë me Ukrainën, por po mundohen ta shfrytëzojnë politikisht. Kjo është e rrezikshme sepse pastaj mund të shojë në probleme të tjera me Ukrainën, dhe ndërkohë që jemi në një gjendje kaq të vështirë lufta aty, kjo nuk do të duhej. Shtuni, çfarë mund ndryshoj pas këtij sulmi në sjelljen e Putin apo dhe të Rusisë në luftën në Ukrainë? Ti me drejtë të që po mundohen të lidhjen, edhe pse ndoshta nuk ka lidhje, çfarë mund ndikojë? Kush e mban mend si ka ardhur Putini në pushtet 25 vjet më përpara? Po me bombat, po. Mban mend që ka ndodhur një bombë, është bërë një bombë, ka shpërthyer në një kompleks ndërtimor në Moskë, u vu faj çeçenëve, dhe pastaj e rafshoi Groznin. Rafshoi Groznin Putini 25 vjet më përpara. Dhe dije domën qasja e Putinit, e kemi parë më përpara se 25 vjet në pushtet tani nuk di çka mbetur pa ja parë Putinin. Por shpresojmë që do jenë hetime objektive dhe do mundohen të gjejnë fajtorët, duke mos pasur ndërhyrje cilat pastaj do dëmtojnë civilët, dhe duke mos instrumentalizuar këtë që ndodhi për qëllime të mbrapshta, duke përfshirë shtete apo individ, në këtë rast Ukrainën, që duket se nuk ka diçka të bëjë me këtë. Edhe një gjë tjetër, ky sulm ishte para lajmëruar në një farë mënyrë nga Shtetet Bashkuara dhe Britania e Madhe, sepse para dy javësh bile e kanë kontaktuar Moskën, i kanë treguar dhe nga ana e ambasadës që ka rrezik potencial të shtuar për sulme në vende publike, dhe Putini në këtë rast u tall me atë që para lajmërimin e Shtetet Bashkuara dhe tha që ky është shantazh i perëndimit ndaj nesh, ne i kemi të gjitha informacionet, s'kemi nevojë të na ndihmojë dikush, s'ka asgjë. Dhe ja ku ndodhi. Kështu që kjo tregon që edhe pavarësisht luftës që është duke ndodhur, pavarësisht situatës shumë të tensionuar midis Shtetet Bashkuara dhe Rusisë, për shkak të sjelljes së Rusisë, pavarësisht prej kësaj, Shtetet Bashkuara janë munduar gjithmonë të komunikojnë për të shmangur rreziqet e terrorizmit edhe me Moskën, por fatkeqësisht ato paralajmërime u ignoruan ose bile Putini u tall me to. Kjo është fatkeqësi dhe tregon dështimet e vazhdueshme të Putinit në aspektin e sigurisë. Shtuni, shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi bisedoj me ty. Të uroj një vijim ditë sa më të mbarë dhe një fundjavë të qetë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, gjithë mirat, fundjavë të qetë.